Cila do të na raportojë mbi procesin zgjedhor për kreun e ri të Partisë Demokratike, do ta pyesim si po vijon procesi zgjedhor në Beratë. Nejda, të përshëndes, cilat janë informacionet e fundit? Atë edhe në qarkun e Beratit, ka një të mëgjet sot procesi votimi për zgjedhje kreu të Partisë Demokratike, ku si zgjedhet në garë janë Lulzim Basha dhe Gjergj Tani. Votimi si edhe ishte planifikuar, nisi në orën 07:00 të mëngjesit për të përfunduar në 19:00 të mbrëmjes. Si pas listave, në Partinë Demokratike Beratë janë 319 antarë me të drejtë vote, në Partinë Demokratike Kosovë 275 antarë me të drejtë vote, në Partinë Demokratike Gjimal 250, në Partinë Demokratike Polisan 300 dhe në Partinë Demokratike Skaparin 134 antarë me të drejtë vote. Në ndryshim nga vitet e tjera, kur gjitha votimet për kreu në Partinë Demokratike kryeshin në listë për katë të Partinë Demokratike, këtë vitë po kryen ambient të marra më të rast se kemi këtu aktualisht në bibliotekën e qytetit të Beratit, ndërkohë që në qytetet e tjera, Kosovë, Gjimal, Skapar dhe Polisan, ndjeje po kryen në një nga lokalet e qytetit. Deri më tani nuk raportohen problematika, procesi është duke filluar normalisht edhe pse pjesëmarrja ka qenë e ulët. Ora shënon në 11:15 minuta dhe deri tani kanë votuar të paktën 35 antarë të Partisë Demokratike në Beratë. Enita, të falenderoj për raportimin, të përshëndes. Faleminderit juve.